Në bordin e këtij avioni është njeriu më i pushtetshëm në historinë e Turqisë. Për ta pritur presidentin Recep Tayyip Erdoğan në tokën shqiptare, gati u bë edhe garda ceremoniale, bashkë me ta edhe zyrtar qeveritar. Prej këtu, mysafiri nga Turqia u drejtua për në presidencë te Bajram Begaj. Takimi me homologun shqiptar i la vend aty me shefin e qeverisë. E Edi Rama në të piun e kuq të shtruar engas për Turku në e përshëndetja të ngrohtësisht pos shtrëngimit të duarve. Që ndodhi dyher gjatë ecjes në të piun e kuq. E treta ishte brenda në kryeministri që Edi Rama u shtang kur pa dikë. Kuriozu bë edhe Erdoğan që gjithë kësaj situate i vuri piken me këtë gest. Me këtë disponim të u drejtua në zyrën e kryeministrit shqiptar për të nënshkruar disa ujdi mes të dyja shteteve në fushën e arsimit, të komunikimit e të bujqësisë. Pos nënshkrimit, prirësi i turqëve do të marrë pjesë edhe në përurimin e xhamisë në Mazgjas në kryeqendrën shqiptare.